Do shkojmë në Gaza. Në fakt, për shkak edhe të zhvillimeve dhe ngjarjeve që kanë ndodhur, por sigurisht për të folur edhe për aspektin shëndetësor të njerëzve të cilët janë lënduar për shkak të sulmeve, Organizata Botërore e Shëndetësisë, OBSH-ja ka thënë se gjysma, edhe më shumë se gjysma e spitaleve në Gaza, 22 nga 36 tashmë janë jo funksionale, ndërsa ne kemi raportuar për situatën humanitare në spitalin më të madh të Gazës. Shifa ka disa objekte të tjera shëndetësore të cilat vuajnë për shkak të mungesës së burimeve dhe sigurisht pasigurisë e cila kanoset për shkak të situatës së luftës. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka thënë që kjo gjendje vjen jo vetëm si shkak i mungesës së karburantit apo dëmtimeve dhe sulmeve të tjera, por sigurisht edhe për shkak të pamundësisë për të pasur edhe të ketë edhe shërbime mjekësore, mjete shëndetësore, po ashtu për të përdorur, por nuk po ndalem më tej sepse shkojmë menjëherë me Gedaja Fendel, i cili është mjek që më përpara ka punuar brenda Izraelit, pra në qytete si Tel Aviv e tjerë, por këto ditë ai është zhvendosur në Gaza ku po jep asistencën e tij. I themi mëngjes Gedalia. Good morning. Good morning. Good morning, how are you? So is this connection? We are good, but this main question it means to you more. How are you? Si e ti? Another day in Gaza. I'm okay. In the middle of war. Në rregull, jam në mes të luftës. What? No, I'm just translating. I'm saying I'm okay. I'm in the middle of war. It's very difficult. At the same time, I have my family that are refugees, not living in their house, and a long time not seeing them. But I'm proud. I'm proud that I'm part of making the world better. I'm part of a history that finally the whole world, everybody knows that Israel was always right and now is right and doing the right thing. And basically bringing the Middle East to a better place. Getting rid of terror, getting rid of anti-Semitism, of murdering. I'm very proud of being part of it. Jam shumë krenar. Can I ask you, you have been working as a doctor inside of Israel and now you are transferred in Gaza. Why this decision? I them që më përpara ka punuar brenda disa qyteteve kryesore të Izraelit, tashmë është vendosur drejt Gazës. Pse ky vendim? Near Tel Aviv and now you are in Gaza. Yeah. Just be correct. I'm a doctor that I help wherever, as my Hippocrates evoke, I have to help wherever we need. Unë jam një doktor dhe qëllimi kryesor për cilin unë kam janë betuar është që të jem aty ku duhet për të dhënë ndihmëtime që prej datës 7 tetor thotë ka qenë një situatë e vështirë ku më është dashur të jap ndihmëtime sigurisht edhe për ushtarët. Për këdo që ka nevojë për ndihmëtime. Kam qenë pranë Tel Avivit, pra më brenda qyteteve kryesore të Izraelit, tashmë jam në Gaza. Rid of terror, which is the most important. Ajo që po bëjmë është që po bëjmë një lëvizje të rëndësishme sepse po largojmë terrorin. E ka fjalën për grupin terrorist Hamas, besoj. Or maybe a little bit life with more security. Not being shot among their own people. Okej, sepse ai thotë që sipas tij ata kanë qenë grupi terrorist ka qelluar edhe tek njerëzit e tyre. It's important to say that është e rëndësishme të themi që në punën tonë të përditshme. Is very busy by advancing the world and promoting it in technology, high tech, everything you know, Israel, it has part to do with it. And today we're in war. Today we have a different mission. Ju keni një lloj imazhi po tregon për Izraelin që një vend i zhvilluar, kurse sot jemi në një situatë që jemi në situatë lufte, një situatë terrori. Dhe ne po përpiqemi që të largojmë ata njerëz të cilët duan të vrasin sepse ne jemi hebrej. Ne duam të bëjmë një lindje më të mirë të mesme. Ky është edhe qëllimi ynë. When was the day when you got into the Gaza? Kur ishte dita që shkove në Gaza? When did you get into the Gaza? I'm here already for 3 weeks. 3 weeks. Jam në Gaza tashmë prej 3 javësh. So was it safe when you got in or not? A ishte e sigurt kur shkove atje? It's not safe. We're very strong and big army. Nuk është e sigurt. But we're fighting. Ne jemi duke luftuar. We're fighting terror. People that are hiding. People that know they're doing something wrong. People know that they did
something that will never be forgiven. So they're hiding. They're under their ground. They're coming out of shitholes. You don't even know where they are. And you don't know what house. They take houses of citizens and they just bomb them. They make them all armed. So if you just touch it or walk in, it could explode into your face. You have bombs and all the time shooting from the sky, from right now, you know, those ata cilët na kanë qelluar nga ajri me metoda basically it's not safe. Të ndryshme, praktikisht nuk është e lehtë, nuk është e sigurt të luftosh terrorin, por sigurisht kur i di që duke bërë gjën më të mirë, unë e di thot që jam në vendin e duhur, jam në anën e duhur, dhe kjo më bën të ndihem më mirë. Besoj dhe e ka fjalën për edhe aspektin shpirtëror moral të tij personal. So right now that some hospitals are non-functional, how are you helping people? Where are you helping them? Where are they getting the first aid? Po, tani që disa spitale janë funksionale, nga ku po jep ndihmën tënde si mjek? I understand that you're asking about Gaza. E kuptoj që po pyet për Gazën. Terror bases. You mean not hospitals? We're talking about terror bases. Places that are supposed to treat patients, but except behind curtains we find weapons. Inside MRI machines we find weapons, enough weapons for a whole brigade to take care and to kill and to murder. Okay, no. The question of my colleague was where are you serving? Hamas. Say terror. The question of my colleague is that where are you serving as a doctor right now? Where are you based? Ku po jep shërbimin tënd? Ku je I bazuar? I'm with the army inside Gaza. Jam me ushtrin brenda Gazës. Soldiers that get injured. Duke I ndihmuar ushtarët të cilët plagosen. Dhe kushdo tjetër që është plagosur, dhe ajo që unë bëj është që jap ndihmë. I can't say where, but we're in. Nuk mund të them fikse se ku jam, por mund t'ju them që jam brenda Gazës. Nuk mund të jap më shumë informacion se sa ky që jap. Are you helping only I don't know if I can make this question, but are you working only with the army, or are you also working and helping people from Gaza and other people who came from Israel, from Tel Aviv in Gaza to, I don't know, to fight for this situation? Because you told us that you are with army. Je vetëm me ushtrin. Pra, e pyes më tepër për të kuptuar që është doktor vetëm për ushtrin, apo ndihmon ndoshta edhe njerëz të cilët janë aty. Ai thotë unë jam vetëm me ushtrin, thotë. Whoever needs help, I help. Kushdo që ka nevojë për ndihmë, also Palestinians. When I see the humanitarian trip, when all the citizens go down south. Okej, po tregon pjesën që është me pjesën e ushtrisë dhe ka parë dhe njerëz të lënduar, për shembull po tregon rastin e një. Yes, I'm just translating. I can hear you. What is this noise, if you can tell us? What is this noise? We are hearing something behind your back, I think. It's tank. Tank. Okay, kjo zhurma që ne po dëgjojmë është një tank. Yeah. Can you show it? Can you show it to us? Can you show it to us, if it's possible? Maybe to rotate a little bit the camera. Very. Is it far? Okay. Okay, sorry for interrupting, but because of the noise that we are listening also this moment, we just wanted to see what is happening. Po na tregon që ishte një tank, sepse zhurma u bë shumë e madhe dhe tek ne dhe më shumë për të parë pak se çfarë po ndodh aty. You were telling to us about your contribution as a doctor. So as monks they were going down south, the citizens, while we're protecting them. So they left behind a grandmother that broke her leg. They just left her behind as if she's a dog. And we took care of her for 2 days, gave her food and whatever she needed. And we made sure to get her out as soon as possible to a normal hospital. But it's important to say that by the fact we're here in Gaza, we're in Gaza. Yeah. We on the way down into Gaza, we see
dead bodies on the road, on the streets. I'm part of the first forces that go in. Nobody killed them from us. They were killed by Hamas that did not let them escape. We are letting them escape. We're under security. Yeah. We're giving them protection. When you say... We're going into the hospital, and instead of filling it up with weapons, we bring in medical supplies. You see the video, you see the picture. You have to stop hospitals. You have to stop talking about it. If Israel is attacking patients, you know that's not true. We're not attacking doctors. You know that's not true. Everybody knows that. Sulmojnë spitalet, pacientet, yes. And if there's an injured kid that falls on the way and gets a bump on his knee because he was walking for a very long time, I help him and I bandage his knee. A I tregon për një rast të një djali për cilin ai e ka ndihmuar dhe i ka mjekuar gjurin. To be near Arab Gaza citizens. Unë jam këtu për të qenë pranë qytetarëve arab, qytetarëve të Gazës. When they walk down south, they feel safe. They know that Israeli army is here to protect them. Ata kur shohin dhe kur e din që ushtria izraelite është aty, ata buzëqeshin thot, sepse ata ndjen të mbrojtur, sepse e din që ushtria izraelite nuk do t'ju sulmojë, nuk do t'ju bëjë keq. There was an interview inside Gaza hospital. Është dhënë një intervistë brenda një spitali në Gaza. And it was stopped in the middle because the Arab Gaza citizens sepse qytetarët arab të Gazës. Why don't they go to hell? Why doesn't Hamas go to hell? And it was stopped. The world does not want the war to hear. Why the interview was stopped, please? I didn't hear it. Gedalia, you need listen. To say the truth. Yeah, we understand all your statements and stuff, but we are not focused here to talk about Hamas. This is not our main issue. We are talking here about kids that are in these hospitals or base, whatever you say about them. So you are right now in Gaza. I want to know from your part, as someone who is a doctor, who is it with the military, doctor in the military, or doctor, I don't know, in the street, or helping whoever you are helping. You have made a vow as a doctor to help everyone in need. Right now, what international media is reporting to, they are talking about kids in incubators. They are talking about kids or mothers that are giving birth in not very secure health situation. Have you seen that situation? Can you please report us something more? What is happening? Is that a real news? Is that a fake news? But just a second to translate it. Just a second to translate it, and then you can give. Just to translate the question. Just to translate it in Albanian, please, Gedalia. Just to translate it in Albanian, then you can give us your answer. Flori e pyet pak edhe për situatën në spitale. Thotë që kemi dëgjuar në lajme ndërkombëtare se përket situatës që nënat po japin, po sillin në jetë fëmijë në mënyrë të pasigur, të problematika me inkubatoret e fëmijëve, sigurisht, pra edhe për shkak të situatës dhe për shkak të mungesës së mjekimeve, shërbimeve mjekësore. I try to summarize it. Yes, please. Yeah, so I'm saying it's true. Është e vërtet. And it's right to bring it up. But it's important to point the finger the right way. Por ta themi në mënyrën e duhur. Not accepting and not letting the hospital be a hospital. I cannot, as a doctor, walk into there and try to give help to somebody. Si doktor, nuk mund të futem aty sot për të ndihmuar sepse do vritem. They don't allow the hospital. Ata nuk na lejojnë, grupi Hamas nuk na lejon neve për të dhënë ndihmën e nevojshme, as mjekëve, as infermierëve. Of an army base that gives medical care. A keni dëgjuar ndonjëherë thotë people giving birth in army bases, in terror bases? Ever? No. And you're right, it's important also to say. Është një situatë thotë pakon se ka nëna thotë që kanë dhënë thotë kanë sjellë fëmijë, kanë sjellë fëmijë në jetë edhe nëpërmjet edhe në ato kampet edhe në ato kampet e ushtarëve. Ata kanë marrë thotë një nënë. We don't know if she gave birth yet any day. And she's there in Gaza, probably underground. A I tregon që ka edhe pengje, nënat të cilat janë shtatzanë dhe ne nuk e dim thotë se nëse çfarë ka ndodhur me to, i kanë sjellë në jetë fëmijët e tyre, kështu që
Do you want me to go into a terror base to give treatment? No, we're just asking you from your perspective. No, we don't want that. Ne nuk e duam, sa I po na thot, a doni ju që të shkoj unë aty në spitalet e Gazës të vritën për shkak se dua të jap ndihmën time, dhe unë I them që kjo nuk është pyetja jonë dhe nuk është qëndrimi ynë. This is our question, to know more about, from your perspective, what is happening in Gaza, and to give us your opinion, maybe to tell us more about the facts, about what is happening there. Because you are there, so nobody better than you, for the moment, can give us a better explanation, from your perspective, always. Askush nuk na jep një informacion më të saktë se ti nga perspektiva jote, sepse duam të jemi korrekt me gjitha palët edhe ne. For me, with my own eyes, I witnessed the difference between Israeli army and the Hamas terror. I witnessed the way we work, the way we try to not make sure nobody except terror is hurt. Ne thot, ushtria izraelite do të ketë vetëm një lloj mesazhi që askush përveç terrorit mos të lëndohet. Have you been helping Palestinians in Gaza, or did you give medical support to Palestinians in Gaza? A I ke dhënë ndihmë mjekësore dikujt nga palestinezëve në Gaza? So I said before, I had a grandmother that broke her leg and was kept behind, and I helped her. Që kishte nevojë për një problem me gjurin, edhe një fëmijë tjetër thot. I cannot go into Por s'mund të futem brenda një spitali për të vazhduar misionin tim atje. You're constantly asking me, did I help the side that basically is on the side of the enemy right now? Ju po më pyesni thotë që nëse kam ndihmuar anën e armikut. No, I'm not asking that. I'm asking you if somebody in the streets of Gaza needed your help and you gave them medical support as a doctor. So I said, if you had the chance to help them, for sure. We didn't ask anything else. E pyes nëse kishe shanse për ndihmuar dikën në rrugë, të shkojë dhe të bëje diçka tjetër për te kësaj. So I said there was his grandmother around 80 years old. Ishte një zonjë rreth të 80-tave, një gjyshe e cila ishte lënë pas, kishte një problem me gjurin, thot ai, dhe ka ndihmuar për ta mjekuar. Ishte lënë pas nga familja e saj dhe ky e ka ndihmuar. Madje ka dhënë ushqim, thot. And also by helping her afterwards get to a normal place. Dhe kam dërguar atë në një zonë pak më të sigurt. Jam marrë me këtë zonjën 80 vjeçare dhe për rreth 2 ditë derisa e kam dërguar një vend më të sigurt. So can we ask you? So you have been there for 3 weeks, right, Gedalia? Right. Can I ask you about the hospital Al-Shifa that has been reported on every international news since Wednesday? So what some of the correspondents from and journalists around the world, they have been talking about the Israeli military that has raided Gaza's main hospital in what is described as a targeted operation against Hamas. Were you at the Al-Shifa hospital? Again, you're saying again and again, hospital and hospital and hospital. Okay. It's a hospital that's built on a Hamas terror base. It's important to say that. I don't say why you're not. Flori po pyet pak për spitalin. What do you want me to do? What do you want me to do? Okay. Yeah, now you're the army. You're Israeli army. You want to take care of terror. No, we don't want nothing. We're just asking you some questions. No, so I'm saying Israel is doing beyond. Tani, për ta shpjeguar, but just give me some seconds to translate everything that you both have been saying because of this question. Flori e pyet pak për spitalin, Flori ma kujto pak emrin, Al-Shifa, që është raportuar në lajmet ndërkombëtare. Është raportuar edhe në lajmet ndërkombëtare që ka patur një, le të themi,
situatë ku është monitoruar edhe nga ushtria izraelite për shkak se është targetuar si një zonë operacionale e Hamasit, është komunikuar edhe nga ata të cilët kanë qenë aty prezent në atë zonë, gazetarët të cilët kanë qenë në atë zonë prezent, ku nuk ka patur sigurisht sulme nga ana e ushtrisë izraelite, por ka patur pra nga dhoma në dhomë janë pyetur ata të cilët kanë qenë në staf, ata të cilët kanë qenë pacient, pra është bërë një monitorim i zonës, nëse mund të quajmë kështu nga ana ushtarake. Dhe po e pyes nëse ka qenë prezent për sa kohë që vetë Gedalia thot që është pjesë, është mjek i prej 3 javës dhe ndodhet në Gaza dhe mendoj për sa kohë që është një mjek në grupin ushtarak, mundet edhe të ketë qenë prezent në gjatë monitorimit të këtij spitali. So Gedalia, please continue with your answer so I can translate it. So I'm saying, I'm asking again. Do not say hospital. Mos thoni spital. It's a hospital that's built over a Hamas. Ai është një spital që është një bazë, një zonë për terroristët e Hamasit. The army that's trying to fight terror. Ushtria përpiqet të luftojë terrorin. Ju po më pyesni për një spital? What should I do there? What would you do? Çfarë mund bëj unë atje? Çfarë do bëni ti? If you want to ask about that. Nëse ju doni të pyesni për atë, of children that are orphans right now in Israel, that are injured. Se flisni për njerëz, për pengje, për njerëz që janë lënduar, vrarë, për pengje. Fëmijët që janë lënë jetim, për atë duhet të pyesni. We have been asking all the questions. We have been asking all these questions from 7th of October about the situation. But we cannot miss also these questions and informations which are being reported in the international media. We are asking, we are not making statements. Did you see on international media, the photos and videos of all the military equipment, all the guns and RPGs in an MRI machine behind curtains of patients? Të cilat janë gjetur pas perdeve të pacientëve pra brenda spitaleve. Are those stuff that you're aware of also? Did you see yesterday the Gaza citizens on Al Jazeera, the way he told, stop hiding here inside our patient's bed? Those are what you should be dealing with. That's what you should take care of. You should ask that should be stopped. And then I promise you that Israel would be the first one to bring in medical supplies, to bring in doctors, to do as much as possible. Right now, Israel and the fighting army and the country is doing way beyond what is expected from an army to do while war. And I think you can appreciate that. Për t'ja dalë në këtë situatë lufte dhe ju thotë sigurisht që duhet ta vlerësoni këtë. Gedalia, thank you very much for this interview and for answering our questions for both. No problem. And I have one thing to say, okay? Yes, please. I want you to be honest with yourself. You and whoever's listening. All the questions here were about Gaza. We're about the situation over there. Duhet jeni thot korrekt, thot edhe ju thot me informacionin që përcjellni. Me and my family, I have no house to go back to. I'm a refugee. Unë jam refugjat, thot. There are thousands of hostages. There's thousands of orphans. There are hostages. I want an interview about Israel. I want you to promise me an interview about Israel. And we had it some days ago, but we will have it again. Not only from you, but from also other people from Israel, as we have been doing in the last days, of course. Bring the truth. Whatever the truth is, that's your mission. Bring the truth to the world. I appreciate a lot our talk. Thank you very much. Thank you very much. Mirë, mbyllim sigurisht. Thank you. Sigurisht edhe me Gedalian, ne kemi pyetjet tona, sigurisht do i shohim edhe media ndërkombëtare dhe çdo gjë çfarë raportohet. Megjithatë, mirë kuptohet edhe Gedalia sepse ka patur njerëz të tij familjar të cilët edhe mund të jetë rrezikuar jeta, edhe mund të ketë humbur miq edhe të afërt që nga data e 7 tetorit. Po ne jemi gazetar, bëjmë pyetjet tona dhe për më tepër duam që tregojmë atë të vërtetë. Dhe e vërteta në fakt nuk është vetëm e vërteta që na tregon Gedalia. E vërteta është e treguar nga të gjitha palët në këtë situatë lufta.